Lufta në Ukrainë tregoi që sado i fuqishëm të jetë një vend agresor dhe sado i dobët të jetë vendi ndaj cilit drejtohet ky agresion, sërish po se mbrojtja vetvete nuk të mbron kush. A është sot Kosova me ushtrinë që ka e gatshme dhe me po themi me veteranët e UÇK-s dhe me gjithë ata atë personel të trajnuar për të përdorur armë dhe për të luftuar. Është e gatshme sot Kosova si e shihni ju që nëse ndodh diçka, shpresojmë që të mos ndodhi, se është fort aty dhe është çdo gjë tjetër, por a është e gatshme sot Kosova t'i dali për zot vetes vet, ushtria e Kosovës t'i dali për zot vendet vet? Kosova është e gatshme të filloj luftën për mbrojtje. Kosova është e gatshme të vetë mbrohet, të sakrifikohet për vetë mbrojtje, nëse marim potencialet ushtarake të Serbisë kryesisht dhe të Kosovës, aty ku problemi është, ku zjarë është i ndezur, e dinë të gjithë që ata ushtarakisht janë forcuar shumë, mirë po dhe Kosova nuk është ajo e vitit 1997-99, tash ka një organizim më të mirë fillt, jo, shumë të mirë fillt, sepse Kosova e ka dhe Akademinë Ushtarake, ka dhe oficerë të trajnuar në për Akademitë të shteteve të NATO-s, ka një forcë. Ju bën krenar sot ushtria e Kosovës? Sigurisht që më bën krenar. Më bën shumë krenar. Sidomos për kushtimi i gjithë personelit të forcave të sigurisë të Kosovës, duke llogaritur që kadetët tanë nga energjia pozitive, nga vullneti i madh për t'i dalë zot shtetit tyre, kanë marrë shpatën e mbretërisë të Anglisë të paktën dy herë, për një kohë shumë të shkurtër, ndriçojnë në akademi të shteteve perëndimore, dhe ky është një përkushtim, një vullnet që bëron nga shpirti, është diçka që vetëm ata që kanë qenë brenda mund ta përjetojnë më mirë dhe mund ta vlerësojnë realisht. Ne duhet punojmë shumë gjithmonë, jo vetëm ne që jemi në fillim, por ne shikojmë që edhe shtetet që kanë një bazë të fortë ushtarake, sikur Greqia për shembull,